Ministria e Arsimit dhe Sportit ka përlajmëruar maturantët dhe administratorët që të bëjnë kujdes gjatë zhvillimit të provimit të matematikës, i cili nis para ditën e së hënës. Zëvendës Ministria Nora Malaj në një deklaratë për mediat u shpreh se në rast të mos respektimit të rregullores do ndërmerren masa të ashpra. Mos lejoni fëmijët dhe nxënësit të marrin dhe të përdorin celular gjatë ditës së provimit, por tashmë në provimin e matematikës është taksative dhe formës së prerë, se në të kundërt, jo vetëm që nxënësi do të përjashtohet, por do të penalizohet në procesin e provimit. Mësuesit administrator dhe përgjegjësit administrator nuk do të përdorin celular ditën e provimit. Celulari do të jetë vetëm për përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve, për të realizuar standardin e tezës, për të realizuar sigurinë e saj. Provimit të matematikës si dyti pas asaj të gjuhës do t'i nënshtrohen në rreth 45.000 maturantë në 212 qendra në të gjithë vendin, ndërsa teksti sipas Malaj është realizuar nga mësues ekspert. Testi matematikës është hartuar nga mësues ekspert në fushën e matematikës, duke u bazuar në programet orientuese të përcaktuara nga institucioni i zhvillimit të kurrikulave, miratuar nga Ministria e Arsimit, si dhe lëndët e zhvilluara në tre vitet e shkollës së mesme.